Ish deputeti Pashko Ujka ka qenë duke bler një paket cigare në momentin kur është qelluar me një plumb. Pranti ka qenë bashkëshortja e cila në momentet e para të ngjarjes ka deklaruar se ka dëgjuar vetëm një zhurmë të mbytur e më pas ka vënë re se Ujka ka rënë në tokë. Nga pamjet e siguruara prej bizneseve në zonën pranë Shatërvanit dhe Lulishtes të Shkodrës, ku edhe ndodhi ngjarja, vërehet se autori e ka mbështjë alarmën me një qese. Kjo shpjegon se përse nuk është gjetur gëzhoja. Personi që ka qelluar është trupi mbushur, që sipas policisë ngjason me trupin e Marian Kolës ose Aleksandër Kelmendit. Autori shfaqet me kapele të zezë me stren në kokë, me kapuç pas qafe dhe në dukje me doreza në duar. Duket që për një moment rregullon kapelen e kapuçin dhe mban kokën ulur, ndërsa ecën me hapa të vegjël por të vendosur e të shpejtë. Në dorë ka një qese të bardhë e cila mbulon diçka brenda saj dhe që dyshohet se mund të jetë arma pasi në vendin e ngjarjes nuk është gjetur asnjë gëzhojë, thuhet në dosjen hetimore. Shkak për ngjarjen duket se është bërë një apartament për të cilin pretendohet se është paguar një shumë prej 20.000 eurosh. Madje përpara policisë, Kristian Kelmendi, personi arrestuar për vrasjen, ka treguar në polici se familja e tij ka paguar 20.000 euro Pashko Ujkës për marrjen prej tij të një banese në Shkodër, por më pas ish zyrtari ja ka marrë sërish, madje duke bërë kallëzim ndaj tyre dhe policinë. Edhe djali i viktimës, Emanuel Ujka, ka treguar se babai i tij kishte konflikt të mpret me Aleksandër Kelmendin, i cili ka shtuar se nuk është shlyerja e faturës. Sipas dosjes hetimore, Kristian Kelmendi ka disa lëvizje në kufi. Në datën 24 nëntor, ai ka hyrë në Shqipëri, por në material nuk thuhet se nga cili shtet ai ka ardhur. Çuditërisht, edhe pse nuk ka largim nga vendi, ai regjistrohet të hyjë nga pika e Morinës në datën 30 nëntor, por nuk ka të dhëna për daljen. Familjarët e tij pretendojnë se Kelmendi ka qenë në një poligon qitje në Prishtinë në momentin kur është vrarë Pashko Ujka, por policia dhe prokuroria pretendojnë se kjo alibi nuk qëndron, duke akuzuar kështu për vrasje.